mëngjesi për juve shikues të nderuar. Sot do të flasim për migrimin dhe mobilitetin e tregut të punës sa në rrafshin ndërkombëtar, po ashtu edhe në rrafshin vendor të Kosovës. E këtu të ftuar e kam profesorin Muhammed Sadiku, profesor i ekonomisë. Nderuam, faleminderit për këtë ju. Faleminderit për ftesë. Tash së fundi e keni bërë edhe punimin e juaj të fundit migrimi dhe mobiliteti i tregut të punës. Fillimisht, a mundem me shku pak në rrafshin ndërkombëtar, si trajtohet migrimi në rrafshin ndërkombëtar dhe çfarë lloj mësime na jep trajtimi i migrimit në rrafshin ndërkombëtar? Po, unë dua të them se procesi globalizimit, përveç që karakterizohet me fluksin e madh tregtar, me fluksin e madh të investimeve, po gjithni me hapin e tregjeve, kuptohet, me rritjen e madhe të eksportit, këmbimit tregtar, gjithni e më tepër në vitet e fundit, domethënë ke ndeshemi me fenomenin e masovizimit të madh të migrimit të popullasë, domethënë kalimit të thotë ka lëvizje të popullsisë gjithandaj, jo vetëm ka Ballkani. Është problem i cili ka përfshirë të gjitha shtetet dhe kontinentet. Sot vlerësohet se popullata migrante, si e quajmë na, në botë vlerësohet në 260 milion banorë, që do të thotë pjesëmarrja e saj në gjithësi popullatën e botës është 3.6%. A janë të dëmshëm apo të dobishëm lëvizjet e popullatës në botë? Si trajtohet nga ekonomia ky numër i migrantëve? Po shiqeni, duhet pranuar se do thash në epokën e globalizimit çdo gjë duhet të lëviz lirshëm. Teknologjia duhet të lëviz lirshëm dhe krahas me këtë lëvizin edhe njerëzit, lëvizin nga një shtet në shtetin tjetër dhe përfitues në këtë garë janë edhe shtetet dhënëse dhe shtetet marrëse, sepse individët të cilët largohen nga një shtet, nga njerë largohen nga luftrat, largohen nga qeverisja diktatoriale në vendet në ndryshme, largohen nga nivelli i të ardhurave, kombëtare për kokë banori, dhe vetën e gjenë në tregjet tjera, në tregjet globale, në tregjet ku gjithnjë më tepër vjen në shprehje puna, dia në krimin e bruto produktit. E për Kosovën, me qenë se Kosova është një prej shteteve që bëjegi ofërën popullatë, shteteve tjera, resurse humane në këtë rast, a i bën, sa i bën dëm Kosovës, ose edhe dobi në rrafshin e remitencave që dërgojnë këta migrantë kosovarë? Po, ju si që dini, jemi në vit të funë në pritë të heqës së vizave. Dhe heqëja vizave do të reflektohet në lëvizjen edhe më të lirë të kosovarëve, drejt tregjeve të Bashkimit Evropian. Ne edhe tash kemi lëvizje duke u bazuar në lejet e punësimit cilat merren në për ambasadat e Kosovës, por me rastin e heqjes së vizave do të vijë në shprehje një lëvizje më e madhe e popullatës, sidomos te grupi moshave të reja, sepse duhet pasur parasysh situatën si aktuale në Kosovë ku ka pjesëmarrje të lartë papunësia afatgjate. Do të thotë ka raste ku personat të caktuar kryen fakultetin dhe shkojnë pension pa e përritur asnjëherë marrëdhënien e punës. Por sidoqoftë jetë Kosova edhe në të ardhmen duhet pritur në lëvizjen e popullatës vetë, sepse ne nuk mund të izolohemi nga trendet cilat janë aktuale në botë dhe kjo gjithnjë e më tepër është reflektuar në dërgesa të mëdha nga bota e jashtme. Këto dërgesa nga bota e jashtme si shfrytëzohen në përvendet të tjera dhe nëse mundesh me na e bëllë një krasim relacion me Kosovën, si shfrytëzohen remitencat në përvendet tjera, balkanike ose evropiane? Shqyqeni, mënyrës se si shfrytëzohen remitencat, ato kryesisht shfrytëzohen për konsum të familjeve, konsum familjar, dhe një pjesë me vogël shfrytëzohen për investime. Në vendet, në përgjithësi të cilat të vuajnë nga varfria dhe papunësia, e tëra jo që vijin nga bota jashtë në shkon në konsum dhe në përmes konsumit shkon edhe në import, në mbulimin e deficitit të bilancit tregtar. Pra ndej, po duam që të bëjmë ndryshime, si ne, ashtu edhe disa vende, marset mëdhaja të remitenceve, duhet të bëjmë ndryshime në terenin ekonomik brenda shtetit. Duhet të luftojmë papunësin, duhet të luftojmë varfrin, duhet të stimulojmë rritjen e sektorit privat, rritjen e investimeve dhe në rastet e tilla, do të thotë, është natyrshëm se kjo do të reflektohet në fillimin gradual të rritjes së
investimeve të bazuara nga remitencat e jashtë. A mund të bëhet që këto remitenca të grumbullohen ose të shkojnë në një fond caktuar që më pas të shfrytëzohen për vende të reja të punës, për fabrika apo diçka e tillë, apo është e pamundur me qenë se secili i dërgon familjes së tij? Po, shiqo, ato që kanë të bëjnë familja me familje, ato që kanë të bëjnë me solidaritetin e familjeve, me ata që punojnë në botë jashtme, është e vështirë që të bëjnë ndryshime të mëdhaja për momentin, por se a mund të grumbullohen këto mjete, a mund të krijohet një fond qendror, investues, kjo do të varet nga çësia ekonomike e qeverisë Kosovës ndaj problemeve të zhvillimit ekonomik. Në konceptet neoliberale, asë mund të mendohet për fondet shtetërore në zhvillimin ekonomik, në konceptet që janë me tepër të përzira, mund të vinë në shprehje edhe në mënyrë e koncentrimit të këtyre mjeteve, por sido që tjetë, duhet të them se redukimi i varfërisë dhe i papunësisë është bari më i mirë që të bëjnë ndryshime strukturore në investimin e remitencave në ekonominë e Kosovës. Jo, me qenë se në këtë punimin e juaj të fundit, jeni marë pak ka shumë me çështjet ndërkombëtare. Si largohet ose si zvoglohet papunësia në përbot? Dhe a mund të marrim ose a marrim ne shembujt e mirë nga bota? Shiqo, sigurisht se ka shembujt e mirë nga bota, dhe më thanë, si dhe mos kjo vlenë për disa vendet cilat kanë hyrë para 30 vjetën në bashkimin e Evropian, si që është rasti me Irlandën, si që është rasti me Portugalin, me Greqin, duhet pranuar se para hyrës në bashkimin e Evropian, Greqia tjesh ka qenë një vend i pashvilluar, por në momentin që Greqia ju është afruar mjetëve të bashkimit e Evropian, dhe këto vendet tjera që përmenën, ato kanë arritur që të bëjnë progresat edhe në punësim. Problemi i luftimit të papunësisë është problem të jetë afatgjatë. Përvojat madhe ka kryuar Banka Botërore, Fondi Monetar Ndërkombëtar, duke pasur parasysh se me decenjet të tëra kanë finansuar zhvillimin ndërkombëtar në vendet e saktuara, por duhet pranuar se rezultatet nuk janë të mjaftuara. Pra ndej, mbetet obligim edhe në periudhën e ardhshme që një grupacion i shteteve, sidomos disa shtete të cilat tradicionalisht vujnë nga problemet ekonomike. Duhet t'ju them se disa shtete kanë vujtur me të madhe nga inflacioni lartë në Amerikën Latine dhe janë ndeshur me problemet më dhajat bilancit tregtar, ato vazhdojnë të përballen ende me problemet e papunësisë. E përshqyrtje tregut të punës, Kosova me qenë se njëhet paka shumë si treg konsumi, sa mund të dëpërtoj në treg prodhimi, në hapjet fabrikave, si mund të arrihet kjo? Po, shqyqoni Kosova, me rasën e shkimit të mërveshë stabilizimat asocimit, e ka pranuar një obligim për veti dhe një obligim ndërkombëtar. Kosova duhet të kryoj kapacitete konkuruse, që adhë në thotë, nëse dëshiron Kosova që të delë në tregun ndërkombëtar, duhet të bëj prodhim konkurus, shërbime konkuruse, arsim konkurus, shëndetësi konkuruse. Dhe më thonë, është një platform në përmes cilë dëshirot që në Kosovë të stimulohet krimi këtyre aftësive konkuruse. Ne jemi në fillim. Tani po konstatojmë që kanë kalu afër 5-6 vite nga nëshkrimi kësaj marveshë edhe definitivisht po e shofim që rezultatet jenë shumë të vogla, modeste. Por, a mund të arrihet që të jemi konkurues kur treg është i vogël me qenë se Kosova është të mbyllur, pa liberalizim vizat, pa mundësi të letë edhe të depërtimet të malërave? Po, shiqene është të vërtetë se në këtë moment nëse faktori human është i kufizuar, nëse klasa biznismen e ndërmazë është i kufizuar, është i vërtetuar edhe problemi i daljes në tregjet e jashtme. Por, sa me tepër që Kosova ka marrëveshje mbi tregtinë e lirë me vendet tjera, me vendet e rajonit, pse jo, atër krijohet mundësia e madhe për daljen në tregjet e jashtme. Kosova duhet jetë sidomos e fokusuar në krijimin e një tregu të përbashkët në Shqipëri, sepse me Shqipëri së bashku do të kemi një treg me rreth 6-7 milion konsumator, i cili treg do tjetë atraktiv për radhën investimeve të jashtme. Pak po du më ndalë edhe të çështja e çmimeve, me qenë se kryesisht bota është në një lloj krize të ngritjeve të çmimeve, si trajtohet kjo dhe si mund të evitohet që të ta largojmë dhe të tërhiqemi nga kjo pandë një krizë të madhe? Por shiqoni, kriza që ka dhe në kote fundit, si dhe mos kriza në sektorin e energjisë, ka karakter të jetë ndërkombëtar.
domethënë. Këto janë zhvillime ndërkombëtare, të cilat vendet e vogla siç është Kosova me 2 milion banorë e kanë vështirë që të përballen të luftojnë një fenomen të tillë ndërkombëtar, por besoj që bashkia ndërkombëtare është në përgatitje sipër të një reagimi për të zbutur efektin negativ të ngritjes së këtyre çmimeve, sepse siç e dini, efekti i këtyre çmimeve është tezë zinxhiror nga energjia. Rritja e çmimeve ka kaluar në industri, nga industria në shërbime. Ajo që për Kosovë ka ndjesi shumë të madhe, ka kaluar në sektorin e ushqimit, me të cilën është rrezikuar standardi jetësor i njerëzve. Qeveria po bën përpjekje me këto kapacitete buxhetore që ka që ta zbutë situatën, por Kosova kërkon një trajtim më fatgjat me këto mbështetje për popullat. Rikthejmë edhe një herë tek çështja e migrimit, a keni ndonjë statistikë se sa është lëvizja edhe nëpër botë e migrimit? A ka statistika të dhëna sa janë lëvizjet? Po, ka statistika. Shtetet e Bashkuara të Amerikës jetojnë 60 milion njerëz të cilët nuk kanë jetuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe përbëjnë një përqindje të konsideruar të tregut të punës. Kjo pjesëmarrje e popullsisë edhe në vendet e Bashkimit Evropian është 17-18%. Po në këtë rast duhet veçuar Zvicrën, në të cilën jetojnë 30% e popullatës që nuk ka lindur në shtetin e tyre. Po në kontekst të kësaj që thash duhet veçuar problemin e ikjes së trurit, sepse popullata është, po dihet se kemi një vërshim tjetër madh të popullatës në shtetet e zhvilluara, por në njëjtën kohë kemi edhe një vërshim të madh të njerëzve të shkolluar, të njerëzve të profesionistëve të mëdhej, të cilët shansën e vetë janë duke kërkuar në vendet e zhvilluara. Si duhet të ndalen këto ikje të trurit, me qenë se në Kosovë se cili student përfundon po thuaj se 15-20 vite shkollim dhe më pas largohet ka Kosova? Sëpari ne duhet të mendojmë që të futëm në zonë në arsimit të lartë bashkimit evropian, të ofrojmë arsim modern, të ofrojmë studime konkurruese, të jafësojmë njerëzit tonë që të punojnë një treg të hapun, sepse edhe nëse rritet shkalla e punësimit e ekspertëve në Kosovë, ne prapë do të përballim me fenomenin e largimit të disa njerëzve të shkuar në Kosovë. Ne do të dëshironim që të kishim tendenca të kundërta, këthimin e trurit. Ju e dini që Ministri i Ri i Shëndetësisë në konferencën e parë tha ja, erdha, duke të rëguar vetën se po e paraqet një shembull të këthimit të trurit, por duhet të them se sidomos ky fenomen i ka prekur profesionet e medicinës dhe teknike të cilat janë duke kërkuar shansin e parë që të largohen nga... Apo bën do një lloj reforme nga qeveria e re, me qenë se ka disa muaj që është në fuqi ke qeveria, apo bëhet reformë në ekonomia, keni pa ndonjë shenjë që janë në favor të këtyre reformave në të mirë të shtetit dhe në të mirë të këtyre kësaj rinje? Shqyqani, ajo që me kohë është qutë ndryshim, kërë në kuptonë ndryshim në ekonomi, ndryshim në arsim, ndryshim në shëndetësi, ndryshim në të gjitha sferët e jetës dhe realisht duhet flasë, nuk po flasë me gjuhën opozitare, do të kërkot ku me madhe që qeveria Kosovë t'i kryoj, si të themë muskujt e vetë, në të rëgoj se ka mund shpej zhvillimi. Qëfar reforme kishit rekomandu qysht në fillim, qysht tani me bëhë qeveria në rafshin ekonomik? Po, jo vetëm për rafshin... Për këtu problematika, për migrimin, mobilitetin... Për çdo gjë, esencial është krijimi shtetit ligjor, sigurimi i barazisë në treg, luftimi informalitetit, luftimi i keqpërdorimeve në buxhetin e Kosovës dhe sigurimi i transparencës. Të gjitha këto do të deblokojnë energji të jashtëzakonshme për zhvillimin e sektorit privat. Ne në kohët e fundit morëm disa informata se nga Kosova ka ikur një investitor francez me kapacitet me rreth 100 milion. Por që në fakt e demantuan nga qeveria? Po, është demantuan nga qeveria, por ne duhet të ruhemi nga rastet e tilla. Edhe nëse nuk është e vërtet, lajmi ka shkuar në bashkësinë e investitorëve dhe dëmi Kosovës i bëhet më të madhe. Prandaj rikthimi në qeverisje të mirë, qeverisje plus si duhet të them llogaridhënia është kursi i duri Kosovës edhe në ekonomi edhe në sfera tjera të zhvillimit. Profesor, faleminderit shumë për kohën dhe sukses edhe në punime tjera. Faleminderit për ftesë. Atë shikues të nderuar, kaq që kishëm këtë intervistë të cilën e realizuam së bashku me profesorin e ekonomisë Muhamet Sadiku, shihemi nesër në intervista tjera.